Keni të bëra, keni kemi era mirë sërët në game, kosti vi, unë jam Eci, jam qëtu me ushtarën e vërtet, Arbrin. Nga Gjermonia që nuk më trahton, bile edhe zdi se më ramë të nërë kërë kina bu video, jem kun këtë map. Quentin Scarra që shukojam njën. Po, po. Deshte me qitë një loj, po thash pëse mos me bu një video. Gjena. A medikja? A? Hadë po shkojmë të shlirojmë vende tash. A di qka po shkojmë? Po shkojmë të eja, tëna që tje, ta jo shpje e prish të bëj, edhe po shkojmë të aja kështu. Ku bëhet lufta maj madhe. Po shkojmë se nuk e kom shpricin unë, a? Shpricin? Me më gjallua? Nuk, jo se kom unë. Ska nevoj me pas, opa, ka dalje tash. Sentry, sentry, nga me marë sentry! E more, bravo. A të zërë. Edhe ty të alë shpirtin. A ka mu? A bravo bac, ecim. O, prit mbushna. Ecim tash. Veç më bëje ogjin me energji edhe eci. A për ka përcaj zidin mirë kështu, opa. Qërë një nëllë të e. Kë shko në vrasë e vitit me bu me heku në ato. Kus bre? Shumë nëllët është, shumë. Aha, që kjo, që kjo. Shumë nëllët është. Spot bonus. Vra se e vitit i shkom, po më kap kjo, po më vret kjo. E ujt. Hadë po shkojmë, ka dole. Hadë. Qëta shkjena orë këto, të teritori i armikit. Që tu mund, a që... Ja. Me këto, a? A. Pse, apo më dzena të ngojt? Po, po. Po, normal se qërë të këtë pushe ka këmë e veti. Aha, që kalli, që kalli, bat. Uju. A të prejtja? Eki. A ki shpret? A ki shpret? Stom shpret. Jo, jo, stom. Që që ka kam vjen mu? Këta marrë shpritin, këdaj. Prit, co ka du mu këthuj qaj. Këtheu pash zote dhe njere. Shprit. Shkoj atje. O shku lërë. A i din se mdo këtë është edhe një video, bashkë që të vend ka prej një uni me kalli, ku të prej t'i shtu. A i din? Deja vu. Vodë. Uha! Që e këm vullos, një manel të këm vullos, po është edhe tjetëri me snipe këtuna. Me e ke, Martini Henry. Lë më zbëj gare. Adë një anti-tank që aty, edhe qëtu. Light tank damage. O, ku ku mpojti? A, myti tenka e! O, kanë dje dika të hec. A, e qoj njeri. Nuk jena vetë këtu të bëj, bat. Tu ngej. A, vunin? Po, tash vetë jena. Po, tash po. Kushe ka bërtet, vla? Ma zbërtit të hongëshit të... A që kjoj nëse del kjoj Tank Hunter... Trega... Uuu, ku ka bo një plumej. Me dojnë. Që u kalë zët nija. I shkon mirë me shku dejt e aja, na? E kanë forcum me update këta, Martini mdogët. Po, po, e kanë forcum. Dishka kanë bo. Hajde të aja, hajde. Po thusha, anë kom po të me shkua, prej të marrë jaroni me motor. Prej! U je bre? Që e vimi motor? Prodhim Kosovës motori. Hyp shprejt se ten kanel! A dhe hyp shprejt se ecen! A dhe hyp se... Uuu! E kom ditë sëra hekin! Rrujnë si që aty harbër! Ka o mërë vlo? Ka o që s'pesho? E kallin, a?
Që sentri aty jo kuku, ma e morën, e morë sentri ne. E morë sentri në? Ta është në të marë Martini edhe në priti. Po thush më mora? Në provoj pak. Në provu pak, që jo. Hadi. O, që aty jo? A e ke sentri në? A? Prime. Në priti. Tëm kjo Heiliger, tëm këto pluma i kohi. Që ta shfarbaksuz ju më vjetë dikush të repertirat. Bravo, bonem respawn shumë. Këtonen, këtonen. O, bonem respawn e. Pes këta heka. A ka dikush pluma për juve? E, bëjdina të mbaj qëtu. Bëllë mira. Jo, dhe bash bash, a. O. Qysh, mojmë kafi, qysh e shumë drejtë. Më të mëre tonë kshit drejtit. E myta. Merë pluma posh zotin e si të kanë vrasi, s'kom. Qe, ka dalë. Qëre një, qëre. Të mbaj. E heka. A mi gjujtë, a? Aha. Bra, bra, ta unë kësha zemën. Po pal, unë e këmë dhonë zë e ushtarë i vërtet, bac. Qërë një atu e ca tona, bre? Qërë ka është? Qërë tjeti ka është? A e pove? Aha. Zdia ka e kam bëjt. O, shku ma lërgë dika, atë që të bëj e për. Bëj! Biri! Bëj! O, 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 kuku më heken! Qa ashtu? Qa ashtu? Qa ashtu? Edhe njo? Që ashtu? Shkoj një. Shkoj një heavy. Unë e kalova shumë mirë. Qëre flamuri Kosovës. Edhe dikush o këtona. Unë e di, nuk di pse këta e zbulojnë vetën këta njerëzit. Ajo normal mor vla. A dinu në me ten ka i të më gjujt bombe. Ku që më ka kap felshka, që një aty. Kur pak e her ka i. To dëna me shkel mu ishim. Zdi e ka vrat dikush. A ka piktuj diqka me bombardu. Yes. Ma heken. Bombardere. A heke mirja punë, që një e zgullum. Mirë. Të dëjë tash kena me shku. E kom pa isë ke tank full. Full floka. Dëjë bac. A je me... Me qka je? Me fajtera? Jo, jo, tash jo me Martini Henry. Dikush ma njëjti një plumë. Enemy machine gun! Fajteri jetë. Ah. Enemy machine gun, sighted! Ku si sa njeri këtu e... Qa ashtu? Shkeli bre! Shkeli hojnat! Qa ashtu shkeli! U knoza të i shkeli! E murëm edhe dëjnë. Mëso një anti-tank dika. Prejt, se o ka gjunë dikush. Po, dikush e t'ju bas prejt. Dikush e ka gjunë bas. Shpejt. Full jo nej. O.
Më heken e. Fulla si kena. Që që trupi ku më ka fyturu e. Eja bat, edhe njerë eja. Që ere kjo 4 vetë pa njerë ka vraj. Po që ju knaq me aeroplan? Aha. Sa lezet për të kohën me aeroplan? Martini po të knaq. Su mi po këta ku jenë më shef. Qërë dy vete ki qëtu. Një e hek, ha? Këtë hypim që të shpi në eqë të mërë mësë, po ka farë pami e mirë, po u kry kjo ma, po kryrë, haha. O! Ka ka për të dami. Bravo, bravo. O! Kesh të ikë me pështu e ka njerë në bajonet e. E unë të ikë për veti. A i veç erdha të e, ku... Qfar fati ka pas pari dhe qa e? Gjënë në light tank? Pa mdo e, tu hik, e ngulla njerin. E, shok, ma mërmenja se jo ka pëllqy që kjo. Vete, më basa me më bosherë dhe i komente dhe shkrim video në nash.